Kjo është arsyeja pse fustani i nusëris ka ngjyrë të bardhë. Në shumë shoqëri ngjyra e bardhë ka qenë prej kohësh e lidhur me pastërtinë dhe virtytin dhe kjo është një arsye pse disa nuse zgjedhin të veshin të bardhë veçanërisht në perëndim. Megjithatë, shpesh do të dëgjoni pretendimet se nuset veshin të bardha sepse është traditë, por historikisht e bardha nuk ishte vetëm një ngjyrë e konsideruar për fustanet e nuseris. Në fakt, ngjyrat e tjera zgjidheshin shumë më shpesh se sa e bardha. Për shumë shekuj, në shoqëritë perëndimore fustanet e dasmës ishin të gjitha me ngjyra të ndryshme dhe kjo është për arsye praktike si çdo gjë tjetër. Nuset prireshin të blinin një fustan nuserie që mund të vishej sërisht ose thjesht të mbani fustanin më të mirë që kishin tashmë. Shumë nuse zgjodhën të veshin fustane të ndryshme të tjera për dasmat e tyre dhe më gjerë. Por pse kaq shumë nga nuset e sot me veshin të bardha? Ato e bëjnë këtë kryesisht fal një tendence që filloi me dasmën e mbretëreshës Viktoria në vitin 1940 me princin Albert. Jo ndryshe nga sot, dasmat mbretërore në vitet e kaluara morën shumë mbulim, megjithse jo aq shumë mediume të ndryshme sa kemi tani, dhe kështu kishin një tendencë për të qenë në trend. Dasma e mbretëreshës Viktoria dhe princit Albert nuk bëri përjashtim kështu. Kur Viktoria zgjodhi të vishte një fustan të bardhë, thuhet për të treguar tantelën e detajuar honiton të prodhuar nga industria britanike e tantelave, cila po ngecte në atë kohë. Zgjedhja e saj e modës u raportua gjerësisht në gazeta dhe revista dhe ndikoi shumë në vend. Fillimisht e përqafuar nga nuset më të pasura, tendenca e një fustani të bardhë martese u përhap përfundimisht në të gjitha nivelet ekonomike dhe u çimentua si traditë në shekullin 20.